Sa të kam armali për babin? Mua më kam armali shumë. Oh! Mua më mungon shumë babi. Të mungon shumë babi, a? Edhe ti shumë shpejt, donë me shku në Gjermania. Po, veras. A ke më nakën duke në kam për babin? Uri me ditë lindjen? Po, e kam edhe një që më pëlqen shumë udhët e mija. Udhët e mija? Po. Titullohet ashtu? Po. Mirë. Në fund të emisionit, unë dua që ti të na këndosh këto dy këngë. Në regull? Po. Ti je një këngëtare. Po. Përveç këndimit, që kam ke thonë që të pëlqen? Më pëlqen të bëj piano, po nuk i kam rënë kur. Urdhna? Mua më pëlqen dhe piano, po nuk i kam rënë ndonjëherë. Nuk i ke rënë ndonjëherë. A ja ke tregu këtë dëshirë prenderve? Ja kam treguar prenderve, po ndoshta në Gjermani do të ma plotësojnë. Sa të ka marrë malli për babin? Mua më ka marrë malli shumë. Unë kam kontaktu me babin, më ka ndihmu mami e të krenarja, që të sot ajt na dëgjon, edhe ta kemi në një lidhje direkte, në regull. Po. Regjia, në qovë se ma konfirmon, është koha që të lidhemi bashk me Ilirin, i cili është duke na ndëgju në këto momente, edhe e di që me siguri është shumë i emocionum të kësa po e dëgjon vajzën e ti duke fol. Ja ku është babi, Ilire? Përshëndetje, Ilir? Përshëndetje. Përshëndetje, në bërë ju në sëllë. Si je fillimisht? Mirë, falënderit, jo. Apo të pëlqen biseda me vajzën? Shumë mirë. A ki emocionet e kësa po e dëgjon vajzën duke folë të bashkë me mu? Po e normal, kur të një nda e këtë televizion normal që është emocionet. Vajza po të qikon me shumë malë, themi ashtu, edhe pse e ishe... Po e shojmë duke qajtë. Pse po qanë, Bora? Mua me mungën shumë babi. Të mungën shumë babi, a? A e donë ti shumë babi, na ti plëcon babi kejtë qefet, kejtë dëshirat? Po mi plëcon të gjitha qefet. Qëka i kështë e thonë babi tashti këto? Sepse unë nuk po ndërhyme shumë, po ju loj juve, nuk po zxatëm. Falënderit shumë që më ke thyrë në intervistë. Të dua shumë.